Të ngjatë jeta me që shpresoj që jeni mirë, po ju tregoj sot se çka po veshi në ditën e parë në pushime në Greqi. Kjo është seti prej Zarës që e kum ble, edhe është hera e parë që po veshi. Kështu që, kjo është seti që kum vendos me e vesh sot, edhe gjithashtu kum vendos me kombinu me take të verdha, që gjithashtu edhe taket i kam ble në Zara. Këto janë taket që kom vendos me i vesh sot, edhe pse nuk e kanë ngjyrën bashkë të njëjtë me setin, po prap shkojnë edhe kombinohen. Në për udhëtime, mundohem mos me i marrë parfumet që i kam me sasi të madhe, kështu që e kom marrë një shumë të vogël, edhe me marrë në çantë, edhe me vendos, e tash po ja u tregoj cili është. Është ky i vogli këtu prej Lancomit, nga edhe quhet Miracle. Po vendosim pak, edhe për ndryshe që kjo është çanta që kom vendos sot me marrë, edhe kjo po ju përshtatet pak ma shumë ngjyrës së takeve. Po, si përfundim, kështu është veshja ime. Edhe shumë e lumtur që të marrë çantën e vogël edhe s'ka me marrë shumë gjana se në përditshmëri që është marrë në Prishtinë. Mua. Miru pafshim!